Hapin një partia politike për të udhëheqë vendin. Në vitin 1992, edhe pse ka pas parti të vogla. Edhe në vitin 1997. Ja, 97 nuk ka pas. 92 po, Sali Berisha, për herë të parë, e merë udhëheqjen e vendit. Si parti me e madhe. Kjo është hera dy që shqiptarët ja dhe një njeri ju. Pse? Jo, baton. Tani me shiu këtë mësu nga tëro. Êshtë 97 që Partia Socialiste e kalon të 70-qin, dhe në 2001-shin, Ilir Meta i kishe 70 votat vetë, ma di shkoj derde presidenti me votat dhe PSD-s. Nuk i ka pas as një votat pasra, sikur i ka rrë. O si e si pas pasra? U pëse pisë në të e dy njerë. Tani kjo është 97-ën, asa shkun. Vetëm e Merogja dhe Dirama ka pas kaqë. Po, pardon, bashdo. Ka 16 vjetë që s'ka pas po të partia socialiste. Arsyeja parë është se nuk ka pas konkurent të lider tjerë, ose me lider tjerë. Arsyeja dytë është, edhe pse nuk e do naskush me thonë, është rilindja. Edhe qajo shia që është kryu në përqanët e vogla. Të gjithë do thoni që sështë kjo arsye. Unë mendoj që është arsyeja kryesore. Dhe arsyeja tretë, se ky njeri ka bot debat publik vazhdushëm me edhe me publikun, edhe me gazetarët, edhe me gjithë... Të e bëri për njërzë vërtetës. Edhe kësë fundit e ka vendos që një parti e cila nuk ka qenë konsistente në qëndrimet e saja, po ka lujt loje gjatë gjithë kohë, si do mos 2 vitit e fundit, është LSI-ja që i thot që është koha e fundit që ti të shkosh në opozit. Dhe këtë një votus e gjykon. Po dhe LSI-s duke i thënë atë e rriti? Jo, nuk e rriti. LSI-ja gjatë gjithë periudhës sajnë bo sëndajët, kur që ka lu 11%? Po da njësa ishte? Janë kry votimet, baton. Shkoj 17-10. Manzime dhe 1% dhe natë grafikën me përqindje. Dhe në fund, po thëmë, që ka ndodhë pse Edi Rama dhe Partia Socialiste i ka fitu këto zgjedhje? Për shkak të dy njerëzve. Unë e di që Sandri ka nevoj me amnistu doktorin.